Bashkë me Sultanin atje, që këna votu 51%. Unë e ku votu e. Tu është katrau. 172 euro muj shkurt. Qyre fakturë. 172 euro. Po, që kjo e dhjetojt 142. Unë e marru 420 euro. Punoj në hortikulturë, që? Që ky popull shqiptar e ka përjetu luftën në 98-ën, dhe kur ja ka nisë Serbia me shty pot, i na çu luftë. Edhe e kena përzon Serbi pituj. Po u çue, mi përzon edhe këta, këto do të me përzon, këto, edhe ata që i ka shi, këto, ata mi ko për fyti, ky del vetë pituj. Ky sultani këtu, Sultan Murati që orë këtu, bashkë me sultanin atje, që kena votu 51%. Unë e ku votu e. Po ai, unë se ku votu me na myt. E tash, a ta do të me shkarku dikush? Ai tha prokuroria, cila prokurori? As ka prokurori, as ka gjyqësi, as ka shtet, tu s'ka, tu është katrau. Që shpja bëni për mi pagu faturat? Që qëre 420 euro ku marrë që të, ta ti më kur gjë, do të me dikuni. Që se ke votu në mashtrusin, Po e kum votu me herë për ma mirën e, e kum votu pe 99 që kum votu të tjerë, që shtu ne kam posu këtë të atje. E jo këne këni votu? Qore, unë jam nuk po tu me fuet. Qore ku është këtu, qore ku është 306 euro më ka orë rryma. Ju besoj, se ka të votu. E shihni, janë dhona personale 300. Ka orë rryma, jetoj veç me nonën, veç dy persona jena në shtëpi, në familje. Kom bo për mi 50 ankesa i kam gjithë kesin që, që është, ja, po më kesh përdoret rryma, ja është ora e keqe që i keni ngjitë në rrugë, se ajo orë në rrugë mund bën, mund kesh përdoret qysh don. Nuk merr moza, asnjë mos kur s'm ka orë që 7 vjet që bëj kërkesa. Apet prap kum shku e dje, kum bo kërkesa e parë dje, nuk kanë orë asnjë njërë nuk orë. Kjo është hajnije e dy fisht, është hajnije qeverisë tonë, mas pori që ja kemi lënë këtë vot, që u hija të brezoti për Evro Muzelov se komunist, një njeri komunista, me presidenta, me kryeministër, me kejtë të komunizëm është. Këto nuk ka rregull, nuk ka ligj. Nuk e di, unë punoj pastrim qytetit, Prishtinë si do. 500 euro e kam rrugën komplet, këtu 425 është fiksja, 500 euro e kam rrugën. Qysh me dorë me, qa me hongër unë? E kam kreditin, rrymen, edhe me mirë pa hongër, qa me bukë? Kjo shtet është shumë i poshtër, shtet pasiv është. Më falni që po thonë, Jo, Nuk kanë dalë edhe atë qytetarë. qysh? S'ka, Nuk kanë dalë edhe atë qytetarë në protestë. Po nuk e di, unë e ftoj gjithë qytetarët me dalë në këtë protestë. Kundër këtij kësaj qeverie dhe kundër këtij kekut, edhe kësaj qeverie si puna qeverisë. Kundër kësaj, kjo është vetë, di qysh, qeveri kriminale për popull të vet. Jo me çu popullin për para, po kriminale o kjo. Ligj ju, rregull ju, shtet ju, qa dojmë na, na dojmë ligj, dojmë një rregull në shtetunin. Faleminderit Jo shumë. pa ligj. Shumë Me faleminderit. nder A ti dhash qoftë. faturat për ty? Okej. Jo, faturat që, Jo thash na Qëre, shtatë. se këshyre 50 euro, këtë ta ditë qytetarë se ditë, që 50 që e vjedh, kush e vjedh, a e vjedh qeveria, a e vjedh, qëre, kush nuk ka ditë me më kallzu për çka që ke 50 që qëtu, që t'ja kamerën, që? Edhe kundër. Qëre, lexu, qëre, lexon 50 euro. Çka është kjo? As këta s'kan ditë me kallzuar. A je interesu ti, a? Po unë qysh me të kjo 5, qëre harxhimet, kjo 50 që. I kupton, pa kush t'ka mësu ty, pash gazetarët. Pse pingoni gazetarët? Po gazetarët pjap qetin kllu çka ti ue.